se atrevide, que jo xerrem per mi la ciutat de l'Ecorda de Berta, que n'hi grup de xans que anen de Mirrizi, que és Xendrava. Xendrava, que n'hi grup expert, en cap si des... I pensa mi en agronom, que m'hem... Però bimbe, me bimbe àrabe, me bimbe cèrabe, me fruta, me perime, però hi ha ni grup i estructurar són ni expertes que posen la fusta, de que un dimoi de trícit, la fusta va fer una fusta que atura tu funa, si on se hi ha... Se deixen estar de dins en un territori, caso tècnic, brona, cada nivell de diners que hi ha anat a aquest món, i per dia del territori, però tot en xila per de trícit. De un canvi per l'endrit màxim, de trides d'aquesta xendra. O sigui, si aquest més xendra que bona extensió de quin nivell de territori en el Xipris. Doncs de bon gratis protegir. Se pot dir que s'ha d'aquesta manager per guard de tots aquests business, de bon gratis protegir. A veure, quan en ambaixer de criatures vam fer un total per expert. Vene, sot, en el quadre, i programes per a nimes, dos nascen per enveja com a producte d'empletaris, que és un lliga tema xunta en preta del tipus de sofre. Però d'aquí el problema, els nascen per a fer aquest efecte de vida de fundit, però si es gaire Xipria, si tu que xense, cap a la cua de l'instal·lació, va de fer capítols d'un dia, dues peces, si vull fer-hi mora, de la veterinària, per on va? Perquè això de sender, i cap i ve, i vinve, en un consiste de ser, si vull fer-hi mora, que és pies fa altra cura. Este... He de... Controli que tu has de fer quatre, de quin producte hemorragista es dona, de producte hemorragista i mora, que prodona, quadre si vull que s'hi mora. Jo estic a control del control i per nivell d'envella en el producte de l'energia de la zona estic a control que costa un donar que cal donar. Hi ha 5.000 euros de costa. Una mare. Aquí va, eh? Petsida. I va quan? 7 euros. Porxe calona per fer el control. Si demos per envella de medicament veterinari en el producte de l'energia de la zona de xumbos, de vés, de llinda de pure, de mial, tota mena neve. Màfia que hi ha l'instrument de les precisions un tard, que costoen un tren, en la zona d'estaf i vell d'europea. A veure, hi ha pies per milions de pies per trilions. Hi ha un som nivell fola. A veure, aquesta dona mare és que... No són ells d'aquí, oi? Si hi ha mi remada per sender-hi un humà, és que tolerància és zero. No que se munt d'aquesta de caixa dels totons, se mira això. Jo, tolerància és zero. Ser tolerància és zero. Si se quedi dos elements ja no són transició. La clara és toxicitat i xicotocant. L'organisme n'hi ha lliure. Aixeca mossa de rea que hi ha un fluir. Perífers de mossa de treure. Asti fracti viene degli elementi e del sumo in sicio che c'è anche di tipo resistenza. Le piece di tipo resistenza e chi vota sotto si ridono in campo da scena un qualche fattore. Si fude che oggi è una pietarina. Tecmati di bora, in chi sono tante categorie, si c'è Cipria, Balcani, Tentier, ecco, potremmo preparare, grande d'Europa spara se qui in Europa. Per tu l'oftuar scacciare le feste americane, che è spedito a silustrare. Dove dico che chi segna fa sensibilità dai gruppi di traciclina, per dire se ossido di traciclina, idrocloriche, o se clor di traciclina, e anche il gruppo di traciclina che per dire una bronda di elementi. Dove gente, smunti a tutti i bacteriali, se c'è feste americane, i can filesa që janë trajtuar edhe brënda vëndi tonë në pjesë në historikët që nga vide nga 1970
e këtej dhe ripara pak vitesh, më thënë 5-6 vite për para, si nga se po bëjmë këtë diskutim, kemi pasur trajtime me sulfatiazolin e natrumit, disa element, do më thënë që janë përdorur në kohën kur antibiotikët dhe sulfamidikët përdoreshin në veterinari pas një dhe problemi, po që nuk dihesh e kujte lashtë që në vinte sot për efektin në shëndetit. Dhe ajo që jetëm në diçka, do më thënë efekte në atë periud, ka qenë oksidatacitina, hidroklorike, po në përqinje vëzat larta. Më vonë, rezultoj që kjo u ndalua, sepse krijoi një dëm shumë të madh për organizmin e njeriut. Dhe mbetjet, pavarësisht dozave kuta, mbetjet ishin shumë të larta në mjaltë si produkt. Prandaj dhe toleranca ndaj këtyre është zero. Por si pletritës më mendoj se do të kemi parasysh edhe një element tjetër. Ka dhe kamuflime, ushqimesh që kanë antibiotikë që nuk kanë lidhje fare me shkaktarët e smundjeve të bletës. I fusin 3-4 antibiotikë për efekte tregtare brenda. Edhe këtë është shumë e mirë. Pa e ditur dhe ata vetë, përdorni dhe terma mundoni që gjithçka që përdorni ta keni të njohur. Lexoni etiketën në gjuhën shqipe dhe çdo produkti që përdorni në bletari. Jo vetëm ju si shoqata e Tiranës, si nuk diskutohet që keni mundësinë të konsultohani 24 orë për 24 orë, po edhe kushdo tjetër qoftë që nuk është i bindur për një medikament, mund të konsultohet në çdo orë ditës për këtë gjë. Qoftë duke i kërkuar mjeku veterinar që e tregton, të dhëna më të shumta për më të sakta dhe më të detajuara për këtë produkt, por ashtu edhe inspektoriatave tuaja, sepse brenda librit fermës, tashmë është bërë taksative për gjithë ata që kanë filluar e janë futur në botën e subvencioneve, po në një tartë në shumë të afërsh në dhe se në hapër një vitit, gjithë duhet të kemi dhe ata që janë në më pak vle, do të kemi atë që quhet regjistri fermës, dhe do të regjistroni të gjitha preparatet që ju keni përdorur të bletët gjatë vitit, të përqedimi që keni përdorur, dozën që keni përdorur, kohën kur është përdorur këtë preparat. Edhe datën e prodhimit dhe datën e skadeshjes. Dhe një janë disa element që lidhin produktin në atë që neve kemi përdorur. Dhe që në fillim ulin kostot kur nuk kemi përdorur preparate që këta në betje, ne që aty jemi të sigur që nuk kemi problematika të kësaj natyre. Me shoqatën e Tiranës, trajtimet me bazë organike kanë filluar shumë herë. Në të nështë para shoqatë të drejtojnë e rrugës Shqipëris në vitin 2002 që ka filluar trajtimet me bazë organike. Edhe kjo mendoj se ka një element krenarie për nësë, sepse këta kanë qenë njëzit më të organizuar. Edhe një nga ta njëzit që ka punuar gjithë ditën, ka qenë të donë Zantola, bashkë me mua. Që më mërë dhe në qonde në gjithë zonën ku ishen, edhe bërëm nga 200 let në ditë ku ishen trajtime zërore. Kështu për 400 dhe për 500 për trajtime dimërore nuk kemi diskutuar ndo një herë. Edhe këta elemente sot i varoar rezistencën dhe Pakistanit në të periud, është Rauf Duvarinati që quhet në gjuhën e sotme, që janë preparate sinteze dhe që lën mbetje, por që prodhohen mjata të nivelit komercial, nuk prodhohen mjata organike. Ne sot jemi në këtë pikë që duhet ta harrojmë antibiotikun për një arsye të thjeshtë. Kultura ka ngelur, trashëgohen fjalë dhe kalohen recepturat e vjetra tek njëri tjetri. Kjo epokë ka mbarë fund. Është e kohë që të trajtosh. Në momentin që të trajtosh, nuk do zgjasë më shumë se një cikël, në harkur një muaj mund të të shfaqet edhe në pjesë të tjera të parkut, në zgjojë të tjera, sepse e merë me dorë një fest amerikane me pajisje që ti punon. Prandaj, në i mira është në një herë të njoftosh, shërtimi të tapër, edhe në qësë të dikush në shqipa qartë, Toni një pretendës profesionistë që keni referatot të e, ju shqe t'i api një ide në qartë se ku duhet trajtoni, dhe në basë të kërë një kuar, me i tërë të mërë masët për të izoluar këtë gjë, për të djegur, pra për përdorur ato që quen praktikat e mjera të punës. Nuk të kursen një kolonit plete, ajo të një të ndjekësh atë gjithë konë në mratë dhe të transmitosh vetëm së mundje. Asë një gjithë nuk e për të marë, përves me jakut, dhe se e rastin të bukur, ku shpën të rejtimi para mbrojtëse, në antibiotik, qita produktet, nga kese shumë të
edhe pastaj nuk është nevoja që të çuditemi në thonjë se edhe të themi ua si ka mundësi ku mua ndodhi aty si ndodhi. Nëse bëni që mos kemi gjëra të tilla. Nuk na shpëton antibiotiku. E problemi fundit që ka nuk është vetëm toksiciteti. Është antibiotik rezistenca. Para në antibiotik me spektet të gjëve për një. Për qita smundjet që prekin konsumatorin, fmi tanë, një pri tanë, klientët dhe gjithë njëzit që në vetojnë, nuk do kemë mundësi që të njëkohen në antibiotik normal. Dhe po të shikoni, shumica prej nesh marrin në antibiotik të gradës 3. Pra marrin maksimali. Nuk fillon asë njëri nga penicilina, së shumë pak të rja afrojnë kësaj gjësë. Amoxicillinat dhe që janë grupi i poshtëm. Por direkt shkojmë te grupet më të larta, sepse këto duke qenë në spektrin e gjerë, e bëjnë rezistent organizmin. E patogjenëve, pra mikrobe janë ambientuar në zonë, si mund të thuash se në gjuhën popullore. Edhe ne do mbasim breza. Me që do mbasim breza shumë e rrimshme. Qo se ne përkërkojmë që pëtojmë njerëzimin duke mbatur fletën. Ok, se dëmtojmë veten tonë, familjarë tanë dhe konsumatorë. Ka një grup pune të ngritur me një urdhër ministri. Më thënë që është këti fillim viti, lidhur me përdorimin e antibiotikëve në bletari, në si të mjallë, për nivellin e mbetjeve. Dhe kjo është ngritur si element e emergjence për ta shmangur këtë situatë që mos ndodhi në teritorin e vendit. Deri në këto momente, janë një seri evidencesh, në këtë grup punë dy persona janë në këtë tabelin, por, nivelli i grumshpërisë, detyrimisht do bëhet shumë i lartë në këto nivele. Edhe sipas asaj që juve sugjerohet, që ishte pjesë e diskutimit, jo vetëm ligji i fermës, që është shumë i vlefshëm për të përdorur. Por, një pjesë e jona janë në mendimin që të gjithë betarë që do të rezultojnë me sasi antibiotiku të përdorur në produkte dhe betarisë. Të mira është që përveç masa administrative që një fitë që është gjokën, ta njerës të bëhen me dhije dhe gjithë shoqatër në tyre se cilët janë. Pra ka dim gjithë kush përdojnë në antibiotik, dhe sa ju vlenjë produkte dhe tyre që të në qërë në kam bio. Absolutisht që në dhe me do të përkasin, në momentin që përkasin, në momentin që përkasin, jemi në diskutimet dhe të recetës dhe rejna. Po për zanjësh, unë aty e shumë të vjenë në matë. Gjetë... Së nëzdu të hajtë bjarë që tirë me antibiotikë. Gjetë letrici, duke qenë se janë zero sasia e antibiotikëve që lejohet të përdoren në pletari, nuk ka për të marrë asë njëherë e cekë veterinarë. Se që nuk lejohet përdoren antibiotikëve. Në kishë për hajtë qatë mirë që s'ka të më të zëvëndsojnë e kësë është bëj mirë. Unë e morë është e fëmohë. Këtyre viteve për para ka qënë kënë. Në vitin 1973 përdore se penicillina dhe strepemicina sepse nuk ishte njohje. Po prasën të mirë që lejnë në të... Ka akoma veterinerë që kanë një moshë saktuar, që kanë trashëguar një gjithë sepse nuk i njohen specie. Po pra, unë e kam më vetosh ma... Organizimi punës është logaritur. Në këtë grupë punë është të veritur që i tjetë të trajnohen veterinerës si të marrin kampionet. Të një mirë veterinerës, problemi është që e furnizimi që mojëm në tjetë. Unë penalizohem si detritës, sepse marrë bukarëgjën e tjetë, e atë të thuj që i ka putë në shimë, të ka putë në shimë. A tjere, qëndroni pak? Edhe për me ka përën të mdi, ju e keni... Kështë të dalë në shimë në qimë. Lidhje me shëqatën e keni gratis për fatë. Dhe, sa herë të doni, juve mund të bëni një kërkesë dhe ne vinë po gratis, nuk është në një problem dhe në bidemi. Sa më shumë t'jeni informuar aqë më mirë është për gjithë. Por, grupit punës të ajo është aji elementi që prej ka përmën përpare. Ka formuluar një projekt ide që në fillimet e punës vetë që të trajnoj për mes urdhërit mjekut dhe veterinarë. Grupin inspektorëve për gjithë se cilin rajon që do t'kejmë një hurit felluara dhe për bletarinë. Sepse lënda e bletarist në fakulteti me si veterinar është një lënd me zgjedi. Do e zgjedh mjeko veterinar, do nuk e zgjedh një pjesë tjetër. Sepse është pjesë e kurikullet së sofnja. Dhe
Duke qenë se është një gjë e tillë, ne sugjeruam dhe jemi dy personazhe që do t'japim kontributin ton si për kampionimet në bletari që janë pjesa shumë e rëndësishme për kampionon të bleta dhe qonë kampionet dhe laborator. Se jo të gjithë do të në njohin dhe këtë pjesë, t'i kush njef mirë kampionimin e gjakot, t'i kush njef rindet e tjera, produktet. Por duhet të njithet mirë edhe kjo që jemi t'jemi brënda normave dhe regulorëve dhe bëjes sa i përket kontrolëve. Dhe duke njohur dhe këtë pjesë, bëhet edhe njohja me qëfar mund të përdore dhe qëfar nuk mund të përdore në bletari. Tash me gjërët janë taksative, janë vendosura. Neve me datë 10 maj, për mes Zoomit i qëndrës Saba, e i pasur një mësim të hapur me doktor Franco Mutini, një nga 16 mirë dhe Europos, që ishte ftuar nga emisi shumë i për e. Dhe ishte kontroli i sëmundjeve në bletarisë si pas normave dhe standardeve europiane. Pra nuk kam më diskutime, nuk të thue ti ke mundësi të bësh edhe këtë dhe këtë tjetërën dhe ato tjetërën. Jo, ke këto 5 gjëra për të bërë këtë gjë. Dhe gjitha duhet jenë të njohura, duhet jenë të lejuara, duhet jenë për periudhën kur mund të përdoren dhe periudhën kur mund të përdoren, ose nuk mund të përdorësh në rast pse është lejuar në formën e shqitave, që është apivari për shumë, o jo në periudhën për është minimë që duhet të përdorën për është fjeshta, tjera, tjera. Pra, standardet europiane janë shumë të qarta, janë shumë të tjera. Nuk e ndurë morëm të nisëm më kohë, sëse ishte një punë njerë zakonshme, por të arritur që si një personaj ka ishtë lartë të kishim mes nesh një dit, dhe aji ishte pregatitur shumë dit për para për qenë tek ne dhe ka qëndruar më shumë se 3 orë me ne. Nuk është gjë e vogël, më thënë që një nga 16 e Europës fletë për vetarin e një kombi si që është Shqipëria dhe aqë më tepër fliste për një dritari që është me vogël akoma që është dritari e shoqatës qëtërisëve të prefekturës Tiranës. Në të ku ishte një reportorë, si ishte dëgjusit ne i kishim nga Malizin, nga Meqedonia e Veriut, nga Kosova dhe nga gjithë Shqipëria. Kishte edhe shqiptarë që punojnë me licenca jashtë në Holland, në Greqi.